Lideri LSDM-s Branko Crvenkovski vlerësoi se zgjedhjet lokale nuk kanë qenë korrekte dhe demokratike. Paralajmëroi mos pjesëmarrje të mundshme në raundin e dytë për shkak të, sipas tij, parregullsive në procesin zgjedhor. Qëllimi i tyre, theksoi, janë zgjedhje të parakoshme. Mbështetjen që e morëm nga ana e qytetarëve në këtë ambient është aq e madhe që na e vullnet dhe dëshirë, por edhe obligim që betejën që së bashku e filluam ta vazhdojmë. Rezistenca vazhdon edhe më tej, ndërsa qëllimi ynë janë zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe fitore përfundimtare mbi këtë regjim partijako politik, tha Branko Crvenkovski. Paralajmëroi se për ta janë të hapura të gjitha opsionet, duke përfshirë edhe mos pjesëmarrje në raundin e dytë, derisa, siç tha, nuk pastrohen të gjitha parregullsitë që janë evidentuar ose që priten të evidentohen. Kryetari i LSDM-s akuzoi se në gjithë periudhën e zgjedhjeve kanë ndodhur kërcënime, shantazhe dhe presione, parregullsi në listën zgjedhore, keqpërdorime të mjeteve buxhetore. Crvenkovski u falendërua të gjithë qytetarëve të cilët votën e kanë dhënë për opozitën dhe uroi, siç tha, për guximin e tyre.